misteri. Inspector Iudus. Kukur morin pyytjem thasim ka vdek nëna. Dhe si ti e kthy të babajt, kënë andau për 24 vite jetë. E tash të misohemi me te. Ja boj me Petriti. Që që bojmë? Petriti herë të avon dhe të marri vesh. Gjithësës. Registrova mjekësin. Nana dhe baba u gëzuan shumë. Por unë, shpirtin e kam të zbrast. Ditës, do t'ishtë një tjetër në vend ti dhe ne prap do t'apsonim një loj. E di, babosh, por ka do gjëra që s'ka përdijen. Tregoj të gjithë. Tani e kam të qartë.
după tu cuptoare. Am dumir pe tret. Să te ieși o